Një aksident është regjistruar këtë diel në aksin Leshëngjin në vendin e quajtur Lagja Gjenjo. Dy automjete janë përplasur me njëra tjetrën duke shkaktuar plagosjen dy personave. Të plagosur janë dërguar për ndihmë mjekësore në spitalin rural të Lezhës, e ku bëhet ditur se ndodhin jashtë rrezikut për jetën. Policia, cila mbërriti më njëherë në vend ngjarje, nisi hetimet për shkaqe të rrethang të aksidentit. Sipas të dhënave paraprake, mjeti tip golf ka goditur nga pasmiti tjetër tip polo, duke spostuar jashtë rrugës, ndërsa dyshohet se shkak mund të ketë qenë shpejtësia e lëvizjes për gjatë këtij segmenti.